Jetë dhe stil në Radio Kontakt. Informacione, këshilla mjekësore, kuriozitete. Flasim për ndikimin e vitaminës D në organizëm dhe problemet që sjell në fakt mungesa e saj. Vitamina D është thelbësore për shëndetin dhe megjithatë shumë njerëz nuk e kuptojnë rëndësinë e saj. Ekspertët thonë se në një pikë të jetës njerëzit përballen me rënjen e niveleve të vitaminës D ndonse nuk e kuptojnë një gjë të tillë. Nivelet e ulta të vitaminës D manifestohen me një sër simptomash siç janë energjia e pakët, pagjumësia, problemet me imunitetin dhe luhatjet e humorit. Tashmë të gjithë e dinë se burimi më i mirë i vitaminës D është dielli. Ekspozimi i pakët ndaj tij ul ndjeshëm nivelet e kësaj vitamine në organizëm që pasohet me probleme të tjera shëndetësore. Ekspertët thonë se të qëndruarit në diell për pak kohë çdo ditë pra ul rrezikun e kancerit të gjurit. Ekspozimi në diell stimulon prodhimin dhe sintetizimin e kësaj vitamine në lëkurë dhe një gjë e tillë përgjysmon rrezikun e kancerit të gjurit. Ekspertët rekomandojnë qëndrimin në diell për 20 deri 30 minuta në ditë. Dhe duhet thënë se shqiptarët janë me fat sa i përket klimës së ngrohtë dhe ekspozimit në diell, por një pjesë e konsiderueshme e vendeve të globit i gëzohet shumë pak ditëve me diell. Edhe në këto vende regjistrohen edhe shifrat më të larta të sklerozës së shumëfishtë. Një gjë e tillë i ka shtyrë ekspertët të arrinë në konkluzionin se ka një lidhje të fortë mes vitaminës D dhe shëndetit të trurit. Gjetjet e shumë studiuesve mbi ndikimin e mungesës së vitaminës D në shëndet janë shqetësuese. Disa prej tyre paralajmërojnë se nivelet e ulta të vitaminës D kanë lidhje të fortë me vdekjen e parakohshme. Vitamina D e mbron njeriu nga tensioni i lartë i gjakut, sëmundjet e zemrës, madje edhe nga ishemia. Ndërkohë, duhet thënë që edhe tek fëmijët mungesa e kësaj vitamine sjell pasojë, kështu që është shumë e rëndësishme që pse jo, sa herë që shihni që ka diell, të dilni dhe ta merrni këtë vitaminë përmes burimit më natyral. Përndryshe patjetër mund të merrni edhe suplemente të kësaj vitamine. Jetë dhe stil në Radio Kontakt. Informacione, këshilla mjekësore, kuriozitete.